sot do të flasim pikërisht për ndjesi të bukura, të cilat vinë pas një dekorate, besoj se nga ana shtetërore institucionale është më e larta, edhe kur arrin njeriu këtë, besoj se ka gëzim, ka përgjegjësi, ka le të themi shumë emocione në të. Por për të na shpjeguar më shumë se cilat emocione vinë së bashku me këtë dekorat nga presidenti i Malit të Zi Jakov Milatović, i cili me rastin e ditës së 1 Goshit ka dorëzuar urdhërin e flamurit të Malit të Zi të shkallës së 3, ndërta aktivistës mirënjohur në komunën e Ulqinit e jo vetëm, sepse puna e saj shtrihet edhe shumë më gjerë se sa vetëm Ulqini, Zenepa Lika. Përshëndetje. Përshëndetje dhe faleminderit për ftesë dhe për interesimin e treguar. Vjen një dekorat e tillë, e cila unë kam dëgjuar, kam parë le të themi nga ajo ditë deri sot që ne flasim së bashku, të gjitha përshtypjet që ti ke dhënë. Edhe e ke pranuar me një modesti. E pranove ashtu me një modesti që ndoshta dikush tjetër në rastin tënd do merrte edhe më le të themi më shumë fjalë lavdëruese për veten, por ti zgjodhe ta marrësh me shumë modesti këtë çmim. Si e pritën në fakt? Shiko, Defina, kur na kanë thirrë nga kabineti i kryetarit ose presidentit të Malit të Zi, dhe më thënë, jam habit, edhe kam thënë pse. Edhe sinqerisht ashtu e kam menduar, se të jemi të sinqert, në Malit të Zi kena bajagi aktivistë të cilët punojnë në këtë sferën e trashëgimisë kulturore dhe natyrore jashtëzakonisht gjatë. Dhe nuk di, unë gjithmonë i kam emra të tjerë. Edhe atëherë më thanë, po, sepse jeni kthyer nga Gjermania dhe qysh në momentin ku jeni kthyer, jeni të angazhuar pikërisht për këto tema. Dhe unë kam prit një herë, më kam thënë, okej, po, ja vlen edhe kam përkrasje thot e kam marrë, edhe kam thënë faleminderit shumë dhe mendoj se kjo për mu ka qenë kjo edhe mundësia edhe një herë të apeloj, edhe një herë të flas sa i rëndësishëm ishte çdo njani prej nesh, dhe sa i rëndësishëm ishte të kyçena, sepse unë e shoh këtë dekorat edhe si një përgjigje institucionale dhe një le të them një shpërblim institucional jo vetëm Zenepës ose ekspedicë, ose do të theki jam në një grup fantastike sepse kanë marrë edhe këtë dekorat edhe ojo që ekspedicja dhe ojo që kana, dhe kam thënë kjo ishte një shpërblim edhe për të gjithë ata të cilët nuk janë cek. Unë sinqerisht mendoj jam pjesë e një grupi bajagi të madh, edhe pse ndoshta unë jam tashmë shumë në publik, por ka njerëz që janë mas që nuk janë në publik dhe punojnë jashtëzakonisht shumë dhe kontribuojnë jashtëzakonisht shumë, dhe ne edhe jo vetëm unë, por edhe kolegët e mia e shohim edhe si një shpërblim të gjithë aktivistëve dhe organizatave jo qeveritare të cilën merren me mbrojtjen e mjedisit dhe trashëgimisë kulturore të Malit të Zi, e cila është sinqerisht unike. Zenepa si arkitekte edhe Zenepa si udhëheqëse e Martin Schneider Jakobi, ajo e cila në fokus ka natyrën, në gjitha dimenzionet e saj. Si lidhe së bashku arkitekturën edhe Martin Schneider Jakobi? Shiko, kështu, unë ti e din se kam qenë në kryetare dhe qysh në ditën e parë të funksionit tim jam marrë me temat të zhvillimit të qëndrueshëm dhe mbrojtjes së natyrës dhe hapësirës. Hapësira për mu si arkitekte është numër 1, sepse arkitekturën si e shoh unë, ajo mund të jetë e veçantë nëse unë e respektoj hapësirën dhe ambientin përreth. E kam cek gjithmonë që për mu kjo fjalimi i parë i dekanit të fakultetit universitetit ku kam studiuar unë në Vupataj, ai ne na tha zonja dhe zotri
kolegë të dashur të bija, të dini që arkitektura juaj funksionon vetëm nëse ju e respektoni ambientin. Edhe ajo ishte për mu, si thohet, motivi i tanë punës teme. Ashtu që Martin Schneider Jacobi është themeluar për arsye se kena pas nevojë në komunën e Ulqinit për një zë i cili merret pikërisht me trashëgiminë kulturore dhe atë natyrore. Kena pas nevojë për një organizat për ta institucionalizuar këtë zë. Ashtu që mendoj se çdo aktivitet i Martin Schneider Jacobi dhe pikërisht mund si u që gjithmonë e kena pas jo vetëm atë pjesën e mbrojtjes formale, por edhe të ngritjes e vëmendjes çfarë është hapësira, pse është ajo e rëndësishme edhe si duhen ta kuptojmë. Ne nuk mund ta kuptojmë hapësirën si diçka si thënë zhbrast, ajo është plot jetë, ajo ne jemi në një qytet për shembull, ta marrim këtë në një qytet ku unë e tham gjithmonë, ndoshta ish pak shumë, por mendoj se ishte sakt, ku civilizacioni i kësaj pjese të botës ka filluar. Do të thotë, ne e kemi një përgjegjësi historike dhe duhen ashtu edhe të sjellemi. Por çfarë kemi bërë na? Ne nuk jemi sjell në mënyrë të duhur ndaj kësaj vlere të jashtëzakontë. Unë kur flas për Ulqinin nuk e shoh që jemi më të vegjël se për shembull Dubrovniku ose piramidat, ose na jena pjesë e civilizimit botëror, na kena çfarë për të treguar. Dhe unë mendoj se duhen të gjithë ne mja ditë vlerën. E pikërisht ajo, ta dim vlerën, të luftojmë ose të kontribojmë për mbrojtjen e vlerave trashëgimore, kulturore dhe natyrore, ajo është pikërisht si thot misioni i Martin Schneider Jacobi. Unë si arkitekte e kam për detyrë, në fakt, me punu në atë drejtim. Se unë nuk jam biologe. Do të thotë, çdo gjë që bëjmë në Martin Schneider Jacobi, dhe dua ta ceki edhe një herë një falënderim i veçantë të gjithë atyre njerëzve të mrekullueshëm të cilët kanë bashkëpunuar në shoqatën Dr. Martin Schneider Jacobi, cilët kanë qenë pjesë dhe janë si volonter tani, janë diku tjetër të ashtu të i punu për gjithmonë në përkrahin. Dua të falenderoj për besimin e tyre dhe për bashkëpunim të jashtëzakontë. Ashtu që Zenepa nuk është vetëm, Zenepa ka një grup njerëz mbas, dhe Martin Schneider Jacobi nuk është vetëm Zenepa. Janë disa njerëz të cilët kanë punuar edhe punojnë ende në Martin Schneider Jacobi, por edhe atyne eksterne, se thënë që vinë nga jashtë që na ndihmojmë të bëjmë punë të mira dhe ta përfundoj, se e di se zgjas ka pak, për nuk di ndrysh mu shpreh. Mendoj se arkitektura është vetëm një segment i vogël i planifikimit hapësinor, dhe planifikimi hapësinor, edhe ajo është e rëndësishme, janë disa fusha të cilat duhen të kyçen, edhe për fatkeq mund të them në atë pjesë nuk jena aq të fortë. Si Martin Schneider Jacobi e kena për detyrë me tregu çka mungon dhe me dhanë sugjerime. Edhe na kena mungesa, gjithsesi edhe unë si Zenepa kam mungesa dhe mundohem ti ato mungesa ose ato gjërat që nuk i di të informohem dhe si thoj të rumullëkoj qashtë të tham dijenin teme, sepse për ditë mësojme dhe po, ishte rëndësishme. Një nga gjërat e çmuara që kemi në këtë qytetin tonë të bukur të Ulqinit është padyshim kriporja Ulqinit. Edhe aty ku të lidhim shumë si Zenepa dhe si Martin Schneider Jacobi, mbrojtja e zogjve, mbrojtja e saj natyre të mrekullueshme në atë pjesë.
për cilat gjëra, kur të pyesin për kriporen e Ulqinit, le themi u përgjigjesh me krenari për gjithçka që është bërë deri tani, edhe si Zenepa dhe si Martin Schneider Jakobi në aspektin e mbrojtjes natyrore dhe të zogjve dhe gjitha asaj pasurie që ka kriporja Ulqinit. Po, ama aty s'duhet është me kënë modeste, sepse e vërtet, kriporjen e Ulqinit e dua. Unë për kriporjen e Ulqinit e kam një, si thohet, një... Pik të dobet më shumë? Po, pik të dobet. Për arsye se unë nuk e shoh vetëm kriporjen e Ulqinit si një hapësirë, ajo më shfut në zemër, ajo ishte një pjesë e jeme. Pa marrë parasysh që ndoshta edhe këto vitet e fundit nuk jam më aq aktive në atë mënyrë sepse kena mbrojtur. Por nuk është mbrojtur vetëm me mundën e Martin Schneider Jakobi ose Zenepes, por është mbrojtur me mundën dhe sakrificat dhe aktivizmin e shumë njerëzve. Dhe me thënë edhe shumë organizatave, si që është, për shemë, për pikës parit Darko Savelici, Gudrun Steinaka, Qendra për vëzhgimin e zogjve Cezipi, Euronatur, shumë organizate të mlaja, por edhe politik bërësit, dhe më thënë grupacione politike, sidomos qytetaret e Ulqinit. Ajo ishte pikrisht edhe idea të grisim pak zanin edhe na shofin, sepse ka menu se na në Ulqin vetëm heshtim, por në këtë pik nuk kena heshtur, kena qenë bajagi me zatë fort dhe najt, ashtu që, por unë kam edhe, unë mendoj se edhe për ullishtin e Ulqinit, ti e din ndoshta që... Po, doja dilja të gjitha, me rrallë. Po, okej, mirë. Ti marrë me rrallë. Mirë, atena po mesim, pikësparit më mu, kur e kam pat parën herë, e kam thanë, duke se kena bisedu bashkë, unë jam habit, kam thanë si ishte mujtën se kena lanë këtë hapësirë kaq keq. Si kena mujt me lanë të hapësiren edhe këtë zonën industriale të duket si t'ishe diku në luftë. Dhe pastaj se unë e kam pat parën herë dhe jam njoftu me kriporje me 2014, dhe duhet të shkojtoj, për kur del jashtë, kur del masat asaj zone, e sheh çfarë ka bërë njeriu. Një hapësirë me në qindra bazena, shumë bukur të reguluar, shumë me vëmendje, shumë, si thot, me dijeni, me një, nuk di, inovative, nuk di, vizionare. Ajo historim ka befasu, a kupton? Për mu nuk ishtë vetëm kriporja hapësira ku zëq e botës pushojnë, bajmë fële, por për mu është kret ajo historia, ajo pjesa, si ka vazhdu. Dhe kur je marrë me atë temë, kur kam pasit sa shumë ka kontribu kriporja e Ulqinit në zhvillimin e Ulqinit, si qytet modern, atëherë thjesht ti nuk mundesh me nejt indiferente, ti duhesh, disesi, nuk di, për mu ka qenë ajo pjesa, edhe aty prep kthehet edhe arkitektura, kur e shef çka munden me ba si njerëz, edhe sa ideja kena edhe të cilat munden na mishfrytëzojnë në mënyrë pozitive, dhe më thanë, nuk e ngarkojmë, nuk devastojmë, por sjellim një, si thohet, një të mirë më shumë. Atëherë, stisim e të thanë, mu për një mend, unë mendoj se kriporja e Ulqinit është një vend absolut i mrekullueshëm, ku për ditë mund është diçka me mësu, nuk ishtë, thaq, ishtë struktura, ishtë ideja, ishtë zona industriale, e cila më sheh edhe, jo nuk më sheh, por është pjesë e trashëgimisë kulturore industriale, pastaj ato bazenat e Kripës, kur e din se aty kanë punuar qindra, trindra, familje, njerëz, kur e din krejt atë zhvillimin, s'ka shkollë në Ulqin e cila nuk është financuar me mbështetjen e kriporjes së Ulqinit, ndërtesat, institucionet, gjithku ka investu, ka kontribu kriporja e Ulqinit. Atëherë, vetëm ajo gjallë duhet me na kthy pak edhe me menu. Na jena të vegjël, aty kanë qenë disa njerëz që kanë pas vizione, që kanë pas një dashuri, që kanë dash një përparim.
Edhe tashti unë gjithmonë tham e kena atë pjesën moderne, industriale dhe kena kalan e ullqinit, dy ambientet e cilet tregojnë sa fort kanë qenë ato njerëz para nesh dhe sa kanë kontribu që unë e ti sot me shetit në për këtë qytet me mbijetu, por aja e vlerësojmë, aja është pyetje tjetër, unë e vlerësoj. Për të mos harruar gjithë ato se çfarë kanë bërë, le të themi më herët, më të parët, shohim shumë vizita të nxënësve, nga mosha më e vogël e tyre, që nga klasa e parë pikërisht në ambientet e gjithë kripores së Ulqinit. Çfarë kanë gjën më të bukur kur shohin në këtë ambient? Pikësparit liria. Ajo emocioni i liris është një hapësirë ku thjesht nuk ke disturb, si thohet nuk pengon asgjë tjetër, ti je thjesht në atë hapësirë dhe e ndjek lirin. Pastaj struktura e kripores dhe unë mendoj kur nxënësit edhe bashkë jena të fokusumon në edukim, ku i shohin parën herë zoqt edhe habiten. Edhe unë mendoj ajo ishtë pjesa ku kështu reagojnë pak mahnitse dhe janë, si thojtë, zbunjeni, janë kurioziteti tyne rritet, ajo ishtë bukur. Edhe lodhen, sepse shohin edhe shkatrimin. Por, për shembull, para në një të programin edukor në ditën e parë, kur ja kena fillu vjetë, dhe më thënë si mjetë, më falë, ka qenë shkurt, kur jam munduar të ju shpjegoj laboratorien e kripores Ulqinit, ata se kanë ditë gjë, për shembull. Edhe kur ju tregon se në kriporen e Ulqinit kanë punu inxhinier të kimis, biologjis, hidrologjis, kanë punu një set profesionesh, ishte humbë, ajo atë dijeni, ato informata nuk i kanë. Unë mendoj se ajo ndikon shumë. Edhe gëzon fakti që kena bashkë kështu, që jena tash prap të i përpilu një program të bukur, dhe në jam përgjith një 20 nxënës. Për mu ishte ajo, dhe me thonë, ti thret, edhe vetë adon, edhe ato në kohën e ty në të lirë, jo në shkollë për të lirë. Edhe janë, në jam lërmru, dhe me thonë, kena ishtë lanë një gjurëm, kena taqë, unë mendoj se që se përkushtohesh pak më shumë me fëmijët tonë, me nxënësit tonë, atëherë ti ju jep një interesim edhe tyne, sepse unë besojmë ta. Ashtu që mendoj se ajo u lënë për shtypjet, me thonë, kjo gërshetimi i dijenis, njeriut dhe natyres, çfarë ka jo hapësirisht. Fantastike. Fantastike. Tani, kriporja është një nga ato gurët e mdhenjë që ka arritur edhe ky shpërblim. Kalojmë tek pjesa tjetër, atë që e nisëm. Kalojmë tek Ullishta e Ulqinit, tek një pasuri tjetër e një zëri gjelbër tjetër në komunën tonë. Si ishte edhe për ty personalisht, për edhe për gjithë komunitetin, i gjithë angazhimi, pikërisht për Ullishtën e Ulqinit? Dys. Disa e kanë vlerësuar shumë dhe mendojnë se është rrugë e dukur, por disa grupe interesi janë kundër, sepse ajo është problemi i, si thëtë, nuk është problemi i sotëm, as nuk është problemi i djeshëm, por është problemi i cili këto 40 vite të fundit është zhvilluar. Krejt perceptimi i zhvillimit është në ndërtim. Është shumë keq, shumë dopt, shumë nuk është ai zhvillim. Ndërtimi nuk mundet kur me qenë zhvillim. Ndërtimi duhet me qenë një pjesë e cila të regon zhvillimin, por nuk mundet me qenë, si thohet, segmenti kyç i një zhvillimit ekonomik. Ashtu që them të drejten, kam komunikim me shumë ullishtarë
të cilët kështu nuk janë ndoshta publik, por kështu mbas ose në mesazhe ose në takime thonë është një gjë e cila është shumë e rëndësishme ta mbrojmë ullishten e Ulçinit, sepse e dina vet, ullishta jon është përmi 2000 vjeçare, është një zonë e cilat para asit ton, domethënë e kanë bë malin, e kanë bë zonë rurale, domethënë bujqësore, a thohet ashtu? Kena kilometra dhe kilometra gurë të thatë, këtë qenë, si thohet, shtigje të cilat kanë lidh Valdanosin me qytetin, domethënë kaldërma, i ke ato, si thohet, krojet. Na nuk mundën mi pa vetëm ullishten si ullisht, por krejt ajo zonë ishtë pjesë e trashëgimisë kulturore, ishtë peizazh kulturor dhe gëzon fakti që edhe administrata për mbrojtjen e trashëgimisë kulturore të Malit të Zi e ka pa gjithë njësoj si ne dhe e ka shpallë qysh më duket me 8 shtator, nëse nuk gaboj, si zonë të mbrojtë përkohshme. Domethënë ullishte e Ulçinit ka me qenë peizazhi kulturor i parë në Mal të Zi, sepse ligji ta jep atë mundësi dhe shpresoj se unë i kuptoj edhe njerëzit që duan të ndërtojnë pallata, sepse ju ishtë dhanë mundësia me këtë amandmanin për ligjin e për ullishtari që mund të ndërtosh pallata për turizëm, por në këtë pjesë në Ulçin aty s'mundesh atë gjë me ba, sepse ishtë ajo zonë ishte mbrojtun. Për arsye se kur nuk jena përpjek me dhanë ideja tjera. Zhvillimi nuk bëhet vetëm duke ndërtuar shtëpiza për turista. Por zhvillimi ka të bëjë edhe me ruajtjen e mjedisit. Se unë mendoj nëse na vazhdojmë kështu, atëherë Ulçini s'ka çka me të ofru ty si destinacion turistik. A kupton se na e kena ba kaos qytetin vetëm, për arsye se kena mbi karku qytetin. Tashti bunën njësoj, e kena ngarku, se aty ishtë një shtëpi mas tjetre. Domethënë ishtë balagje, shtojnë e kena devastu, tash në kamet ullishte e Ulçinit, por atëherë pyes, e çka ish me ullishterinë? Sepse kena strategjin për zhvillimin e ullishtarisë, nëse ne të gjithë ndërtojmë aty, atëherë nuk mbetet asgjë nga ullishtaria, sepse aty mbeten kopshte. Nuk ishtë ullisht, por ishtë kopsht, ose ishtë që më thanë si ishte shtëpia jeme, o borë. Do më thanë aty, vetëm ndeshta ndoshta se kam spjegu mirë, se habitem pak edhe, por duha të thamë që duhen ata kem pak më shumë seriozitet dhe obligim, dhe duhen të shikojmë gjërat pak më gjerë. Nuk munden të shkojmë vetëm në ideja të afatshkurta, sepse me besoni, ashtu si që kam thënë para 11 viteve, qofse Ulçini vazhdon kështu, ne humbim bukvalisht, si thotë, humbim atë pjesë që na bën ne të veçantë. Edhe kam thënë që ose ne e humbim edhe zonat rurale, edhe pse ullishte e Ulçinit nuk ishtë zonë rurale, ishtë qendra e qytetit, ishtë një si thotë, një pjesë si më thënë, e trupit të Ulçinit, shumë ngushtë e gërshëtuar e lidhur me kalan e Ulçinit. Na duhen ato zona mi mbrojt, ashtu si janë, si thotë, virgjile, ashtu duhen me qenë, sepse ajo ishtë pikësparit identiteti i të tanë komunes Ulçinit. Nuk ishtë vetëm, si thohet, pronë e ullishtarit, por ishtë pronë e të gjithë neve, sepse me ullinin identifikohet çdo ulqinak dhe ulqinake, dhe më thanë, ishtë diçka e cila ishte pandamon nga ne. Mirë, këtë identifikimin e çdo ulqinaku me ullishten e Ulçinit. Po. Pse nuk po e ndjejmë tani, por po shfrytëzojmë një ligj më shumë, një amandament më shumë, apo edhe një njohje më shumë për të ndërtuar në këtë pjesë? Pse është zbehur kjo tek qytetarët vetë?
Shiko, për arsye se qytetare, për arsye se politika, institucionet, asgjë s'kan bërë këto vitet e fundit për t'ju dhënë qytetarëve mundësi tjera. Shiko, industria në Ulqin është shkatruar. Hotelet janë shkatruar, kena pas fabrika janë shkatruar, fusha Ulqinit u bë zonë ndërtuese, aty ka qenë, si me thanë, zona bujqësore, dhe me thanë ka qenë lagje agrumave, dhe me thanë, të gjitha ato të cilat kanë punësuar njerëzit janë mbyllur. Dhe i kuptoj edhe qytetar, e vetëm gjë që ka met ishtë mu punësu në komunë, ose me ndërtu në pronën e vetë. Por, më thënë, institucionet nuk e kanë bërë punën e vetë, nuk kanë zhvilluar programe të mirëfillta, nuk kanë zhvilluar strategji dhe idea për t'ju, se thoj, shmangur këtyne ideave afat shkurte. Gjithçka, edhe sot po shohim, po në nshkruhet një marrëveshje mas tjetre, e cila thjesht e shet malin e zi në fakt, sepse ne për korporatave një pjesë e tokës ose hapësirave tona të veçanta. Dhe më thanë, ne gjithmonë, këtu është fokusi gjithmonë në profitin të afat shkurt. Ne nuk mendojmë çka do po ndodhë. Ta tham një gjë, shtoji, ka qenë, si thohet, hapësira e cila na ka dhënë bukë. Pastaj kanë fillu shtojak me shit pronën. Edhe të habitena që na kanë ardhë njerëzit prej Rozhaje, çka di unë, e thaqë, Podgorice, Nikšićit, Beogradit, por normal, dikush ja ka shit aty në token. Edhe ata kanë vazhdu të bëjnë ata që ka bëjnë tanë ne. Dhe më thënë, ndërtimi ilegal, shkatrimi i hapësirave, tokës bujqësore, zvoglimi i hapësirave të publike. Dhe më thënë, jena mësu shpejt, sepse tash ish momenti. Ama asnjani për atyne nuk më ndonë çka ka me qenë me, si thohet, nipat, a thënë që, çka ka me qenë me generatat e ashme. A ju lamna atyne dhe një hapësir për me zhvillu vet idejat atyne, apo mendojmë se na i kena hanger dijenin dhe kret, adin, si thohet, na jena intelekti maj fort, kja gjenerat, dhe na dim çka duhet me kënë. Na nuk dim çka ka me thënë nesër, ja çka ka me kënë për 10 vjetë, a kuptan? Me thënë, duhen adi ku mu ndalu, edhe duhen adi mu ndalu dhe me mbrojt disa hapësirat të veçanta, sepse ja kena borç gjeneratave të ashme, thjesht ja kena borç. Na duhen aty në mi u dhanë mundësi për mu zhvillu. Qose ishtë ideja e jonë që generatet e ashme mos mi lanë këtu me jetu, atër vazhdojmë tutje. Qose i dumë generatet e ashme me nejtu, edhe me punu, edhe me zhvillu, atëherë duhen gjithë çka me ba për mi majtë këtu. Du me thënë edhe një haptas. Fusha e Ulqinit, për shembull, nuk ish guxu mu ndërtu ashtu si ishpa. Do me thënë, aty ke banesa. As kërkush nuk ka mendu atëherë kur ishtë pru plani, kur ishtë pru ideja, mu këthy pronarve mrapa prona, as kërkush nuk e ka ba një plan të rëndësishëm, për shembull, pse jo mos me qenë Ulqini qytet i dijenis, dhe me thanë qendër edukatore, pse mos me pas qyteti i Ulqinit një zonë në fushën e Ulqinit ku vetëm edukimi ishtë në fokus për të zhvilluar profesionet, kuadra, për cilet kena nevojë. Na nuk kena nevojë ma për shërbyes, adin, kamarien, na kena mjaft. Edhe bile, edhe nuk dojnë generatat ma me punu sezonale, po, ama nuk ish idea të jemi vetim servis. Ishtë idea të prolom, ideja të mira. Të me thanë, e kena pas një shans të zhvillojmë një zonë edukative, një park teknologjik në qendër të qytetit. Ajo lagje ishtë dasht me qenë qendër, si thohet, vizionare, e jo kena ma shumë ndërtesa në atë fushën e Ulqinit janë planifikuar se çka ka krejt komuna e Ulqinit bile edhe me krajen qytetar. A kupton? Ajo ishtë ajo gjë që flasën tanë kohën. Nuk kena pas njerëz kur
me të thënë drejt kur në institucionet tona të cilat e kanë pa interesin Mbrojtja e natyrës të parën edhe interesin publik. Se mbrojtja e natyrës është interesi publik. Natyra është diçka për cilën ne kena nevojë, po sheh sot të ditë përmbytje gjithkohë. Pse janë përmbytjet? Për arsye se nuk është bërë mirë as infrastruktura atmosferike, as infrastruktura rrugore. I kena zaptu, si thot, i kena zaptu vendet ku, për shembull, për kullitjen e ujit. Më thënë, na nuk e kena zhvillu qytetin për të përgjigjur në këto situata. Edhe pse ishtë situata, si thot, jashtëzakonte, por s'pakti me lehtësu, ne i kena zaptu kanalet. Atena nga gjitha kjo, ne nuk mund të presim asnjë zhvillim nga ana bujqësore, asnjë gjë tjetër, sepse jemi të përmbytur. Një zë i përbashkët, le të themi i gjitha organizatave jo qeveritare për mbrojtjen e mjedisit, natyrës dhe hapësirave, por edhe i qytetarëve ishte ai që pam para sezonit turistik. Edhe besoj ishte një shembull që ka munguar për gjitha këto se çfarë ka ndodhur deri tani në komunën e Ulqinit. Edhe fal organizatave jo qeveritare, kanë thënë edhe vetë udhëheqësit, fal qytetarëve patjetër, por fal organizatave jo qeveritare u arrit që në plazhin e madh mos preket gjë. Ta ruaj. Tani për tani. E themi tani për tani, apo jo? Jemi të rrezikuar? Jemi të rrezikuar. Absolut jemi të rrezikuar. Nëse keni përcjellur kompania Eagle Hills ose Allabari ka hyrë në komunën e Ulqinit me marrëveshjen e nënshkruar me zotnin Nazif Sungun, pikërisht në Shas, është një zonë jashtëzakonisht e madhe dhe është duke rrezikuar edhe liçeni i Shasit, por liçeni i Shasit është hyrja në fakt e kësaj kompanie dhe idejave të, si thohet, premierit, kryeministrit, për të zhvilluar, se ai ka qenë PR-i i kyç i zotnia Allabarit për të hyrë në plazhin e madh. E dim na vetë se Bajagi është duke forcuar vendin, se thohet, pozicionin këtu, është duke kontribuar me donacione në për shkolla, në për organizata sportive, sepse ta kemi një qartë, ja kena prish reputacionin me plazhin e madh dhe tash ata janë duke zhvilluar edhe treguar se janë në gjuhën malazeze thohet društven odgovorno, si thohet, përgjegjshëm. Po, përgjegjshëm në shoqëri të përgjegjshme, ashtu që janë në Ulqin, janë shumë intenziv, e di se shumica e pronarëve në plazhin e madh janë duke, si thohet, është duke bërë një presion për të shitur tokat, por nëse tash është një gjë e rëndësishme, tash duhet komuna e Ulqinit me shpall ose me përsërit mbrojtjen e plazhit madh, sepse revizioni i studimit për mbrojtjen e plazhit të madh ose revizioni i statutit është bërë dhe na tash po pritet, si thohet mirë, pëlqimi i duket Ministrisë për Kulturë dhe Ministrisë për Bujqësi dhe në atë moment kur të fitohet ai pëlqim, zona e mbrojtur e plazhit të madh do të jetë më e madhe dhe komuna e Ulqinit duhet aty të jetë, si më thanë, më këmbgulse dhe ta mbron interesin e vet, dhe nëse ne lejojmë të zhvillohet plazhi i madh si në pjesën e parë, atëherë kena humbur një hapësirë të jashtëzakonte, por ta dini se organizatat e cilat janë bashkuar, unë kam iniciuar të kyçen të gjithë, sepse si organizatë e vogël nuk mundesh të bëj gjithçka. Ashtu që 7-10 organizatat e Malit të Zi të forta janë bashkuar këtu, manë si ti din vetë çfarë ka bërë edhe
I duhet ajo. Na duhet neve të bashkëpunojmë për t'i mbrojtur zonat të kyçe, sepse hapësira në Malë të Zi, Dafina, edhe kjo është e rëndësishme. Na mendojmë se Mali i Zi ishte, që dion, i madh. Ishte i vogël, ishte një miniatur, hapësirë e mrekullueshme, ku për 3 orë i ke tana, malin, bjeshkat, detin, pyjet, që dion, tana. Dhe më thanë, hapësira jonë ishte kufizuar, që se na vazhdojmë kështu, atër edhe ajo pak që i kina mbrojt, për 10 vjetë s'ka me qenë ma. Ashtu që duhena gjithë kyçena po. Ojo qëtë e kanë mbrojt plazhin e madh. Besoj se njerëzit të cilët janë të kyçur në organizata të tilla për mbrojtjen e natyrës janë ata që e duan. Duhet ta kesh pasion për ta bërë një gjë të tillë. Edhe vetë fakti që nuk u lë në dorën e organizatave jo qeveritare vetëm të një komune, është problemi juaj, vazhdoni ju me komunën tuaj, por u bashkuan 70 të tilla. Për kur flasim për gjeneratën e re, e përmendëm pak edhe në pjesën e kripores e në gjitha, por kur flasim për gjeneratat e reja, a është frikë nëse mund të them thojza që a do të vazhdojnë me të njëjtin pasion për të ruajtur ambientin dhe natyrën dhe çdo gjë të bukur që kemi? Po Dafina, ajo krejt mvaret nga ne. Dhe më thotë, na duhen me qenë një shembull për ta. Gjeneratat e reja duhen të kenë shembull. Është shumë e rëndësishme, edhe unë kam pas shembull, edhe ti ke shembull. A kupton, ke njerëzit të cilët motivojnë, të inspirojnë, ashtu që duhen me qenë shembull, por edhe aty mendoj se edhe prindi duhet ta kuptojnë një gjë. Nuk mjafton vetëm ti nxitsh fëmijët për me shku në shkollë. Duhesh ti nxitsh të jenë kritik. Mendimi kritik është këtu diçka që ka na mungon. Unë nuk them se vetëm gjeneratat e reja, ajo është diçka globale. Gjeneratat e reja, si me thënë, nuk e kanë fokusin afatgjat, ata janë fokusi i tyne ishtë gjithmonë i shpejt, shkurt, tak. E na jena aty për mi ndihmu me zgjaru dijenin. Unë si aktiviste dhe si udhëheqëse ose shoqata Matin Shnajra Kobi, Mogulit, gjithë këto organizata janë aty për të ndihmuar gjeneratave të reja të zhvillojnë një mendim kritik. Ti si gazetare je aty për të ndihmuar të zhvillojmë, të pyesin për shembull, të zhvillojmë, të pyesin dhe të shikojnë për shembull kur e ke mollën, ajo nuk ishtë gjithku e njajta, ti e këthen edhe pyet pse ishtë kështu, këne e ma e kuqe, andaj ma e verë. A kupton, të me thanë, duhena me ndihmu që generatet e reja të zhvillojnë radoznalost. Vetdijen e tyre edhe pasurojnë. Kuriozitetin. Duhen atë punë. Ishtë e vështirë, të thamë të drejten, është e vështirë, por edhe është e bukur, kur për shembull në grupet të mëdha, për shembull të mbraptën kena pas 50 vetë, edhe kur kena mbledh ato lisat në kriporën e uqinit, me pati çfarë energjie ka qenë aty, si ka ndihmu njëri tjetrit, duhesh me ju dhanë diçka, duhesh me ju tregu se ja vlen. Unë mendoj, edhe aty dua të them, unë për një mend mendoj se edhe kjo, si ke thënë ti, ky shpërblimi, dekorata, e kam thënë edhe në fjalimin tim, për një mend shpresoj se kjo dekorata jeme ka me motivu të rinjt me pas se nuk ishtë bosh. I gjithë mundjet dhe sakrificat. Ja vlen të angazhohet, ja vlen të luftosh, sepse një dit, mos prit, por një dit do të vlerësohet puna jote. Edhe ishtë bukur kur gëzohen njerëzit me ty, sepse atëherë nuk je vetë. Dhe më thënë, kur nuk jena vetë, gjithmonë e kena diken, dikush ishtë pak larg, dikush ishtë, ama dhe më thënë që ja vlen edhe janë dy të hapunat Matin Shnajra Kobi për çdo njeri i cili ka qef mu angazhu dhe me ndihmu.
se shumicën e gjanave e bëjmë jashtë projekteve, dhe me thënë nuk jena vetëm të kyçun se ne na duhen projekte për me mbajt, për me organizit se janë për shumë gjana i bëjmë edhe jashtë projekteve, më thënë me volonter, dhe me thënë si aktiviste dhe unë mendoj se ja vlen, sinqerisht, ajo ish pjesa më e bukur e kretë kësaj pune. Unë do doja që le të themi si pjesë e këtij mozaikut që përmendim sot dhe për dalë që përse erdhi dhe ky shpërblim për Zenepin edhe kjo dekorat, kujtoj kështu si flesh gjitha pjesët e qytetit të Ulqinit. Protesta, pa protesta, mirë, keq, le të themi, edhe kaloj tek një pikë tjetër që është pylli i pishave. Edhe aty unë mbaj mend Zenepin. Në ato reagimet e saj në ngritjen e zërit. Si e sheh sot? Në fakt e shoh sot njësoj rrezikumon, nuk e shoh që nuk e shoh se kena marrë atë energji. Në momentin ajo pjesë ende nuk është ndërtuar, po ndërtohet. Mas Hotel Albatrosit kanë fillu disa me ndërtu, e cila është për mu thjesht një vendim i keq, sepse nëse kena vendos me ndërtu në atë zonë, atë ishtë dasht me ndërtu prep, unë thamë diçka për interesin publik, për shembull si një sanatorium, se tanë flasim për shembull për komune e Ulqinë, si thohet, bogata, e pasun me gjithë këta ujra sulfurik, pyllin e pishave, po atër pse nuk e shfrytëzojmë atë dhe bëjmë një sanatorium, një spital i veçantuar për çka di unë, ose për problemet e grave, ose për problemet aspiratore. Kena pas mundësi, jo në të shelam aty më ndërtu villat dhe që di hotelet edhe në fakt prep banesa. Ku i kam i kontribua ato banesa? Do të shiten, do të jetë prep si Kret Pinjeshi, i cili ishtë 10 muajin vjet ishtë bosh pa njerëz, sepse nuk funksionon. Aty jeton njerëzit vetëm kohë sezones. Më thënë, në Kret qyteti janë ishtë bë ghost city, si më thënë. Nuk jeton njerëzit tanë kohën aty, më thënë, në vend se na me bë përpjekje që mi zhvillu ato zonat, që ose kena vendos me ndërtu, mi zhvillu me bë pse jo një spa center, më thënë, ku e ndërlidh medicinën dhe shfrytëzon gjithë këto resurse, edhe pse me shku në tanë Nigalo, kena mujt me qenë edhe a kuptat që në më thënë, nuk di mu shprek ma bëni halal, për një më në falë. është e gjithë biseda emocionale, unë e ka shë fillim, do të flasim emocionës. Ishtë hapësira emocioni. A kupton dhe unë dua të shoh qytetin ton të lasht. A kupton, dua të shoh në një ma bukur, në një aspekt veçantë ku të gjithë do e vlerësojmë dhe duam, nuk mjafton vetëm me folë, duan të japim disa, duhet të përpjekemi të jemi shembull, ashtu që pylli i pishave ishtë për shembull, në fakt duhet me qenë zonë, si thot, car free, pa automjete, ti s'mundesh beben tane ose fëmijën tanë me lanë anen me shetit që ke frikë se për të vjen dikush me ta shkel, a më falë, ashtu. Dhe me thanë, na mungon sinceriteti dhe na mungon me thanë, oke, kam gullja, mjaft, e di të për shembull, disa ka me qenë pak knaqën, ama atër duhesh me dhënë një ide, që ideja jaj me ka qenë me myll atë pjesë, bile prej plazhit vogël deri atje, me myll për automjete, dhe me vun tak 10 minutash autobusa, i cili ishtë elektro, dhe me thanë e merë energjin për e dilit, dhe në tak 10 minutash i qonë njerëzit aty ku dojnë me shku. Pse duhen atan mu fut një makine dhe për një kafe me zaptu hapësiren e fëmijët, për shembull, për një kafe.
ajo mos tham që disa çadione. Dhe më thanë, ishtë pak e zorshme. Unë shpresoj se pyllin e pishave kena me mbrojt, edhe nuk kena me i dhanë vetën e për qira, por kena me zhvillu atë parkun famos, të dish, ishtë park, por duhesh mirëmbajtje. Na duhet na atë zonë me mirëmbajt, nuk mjafton vetëm me fol, duhet mu mirëmbajt, do me thanë, duhet mu kosit, duhet mu mledh pishat reja, duhet mu hjek, mu pastru ato pisha si kanë ra. Do me thanë, mirëmbajtja na mungon. Tani, sot shumë me ngjyrat e vjeshtës, të tokës, të vjeshtës, edhe folëm shumë çka, nga kriporja, ullishta, deti, pishat edhe çdo gjë. A veçon ndonjëherë cilën e do më shumë prej këtyre, apo i do të gjitha së bashku, Zenefa? Jo. Në fund, si më thua. Unë gjithmonë habitem sa i bukur ishtë Ulqini. Gjithmonë hapite, dhe me thanë, unë tash 11 vjetë jam këtu. Unë nuk mund të thamë se jam një, si thohet të na. Unë për shembull Nadje kam një, si thohet, një sifat. Një ritual të ndin? Ritual, faleminderit. E kam një ritual, qohem Nadje, shumë e kam zorsh me Nadjen, e marr kafen, halamet, edhe e shikoj, jam si thohet, jam njeri i privilegjuar se jetoj përballë kalas Ulqinit, e shoh detin, e shoh horizontin, edhe gjithmonë kur e kam zor, dal jashtë, shikoj e them, okay, ishtë mi që jam këtu. Pastaj, kur shkon në plasht madh, ajo liria, ajo hapësirë, ajo era, ato ngjyrat, ajo peizazhi, vizurat, ullishta, mos tham, kriporja Ulqinit, shasi, unë zdi krejt këtë qyteti jonë, ishtë aq i mrekullueshëm, aq i pasun, thjesht, i madhi e paska krejt bukurit, i ka fut këto të na, por vetëm që nuk ne ka hap syt mjaft për ti parë edhe për ti mirëmbajt. Faleminderit për gjithë bisedën e sinqert, për gjitha emocionet që më përcjellë sot, edhe të përgëzoj edhe njëherë shumë për gjithë dekoratën që more, sepse unë nuk e shoh si një vetme, por ka shumë gjëra, shumë dimensione në atë dekoratë dhe në atë shpërblim, edhe uroj shumë që t'jesh shembull për gjithë tjerët, sepse siç e the edhe vetë, kur punon, një ditë vjen edhe shpërblimi. Unë e di që këtë ti e ke marrë me shumë përgjegjësi, por vetëm të vazhdosh këtë rrugë, besoj se është më se mjaftueshme e gjithë le të themi përgjegjësia që ke për këtë dekoratë tënde. Faleminderit shumë edhe një herë për ftesë dhe po është përgjegjësi. Unë mundohem me bë sa mundem, unë do të vazhdoj normal, ajo është misioni jem, ashtu që aty s'ka, si më thanë, ndalesa, por është bukur dhe shpresoj se sidomos të rinjt do të shohim se ja vlen dhe por edhe dekoratat nuk janë aq shumë të rëndësishme sa është vetë rruga që e bën edhe çka mëson në atë si thohet në atë çetitje ose rrugtim, është shumë e rëndësishme të kyçena dhe apeloj edhe një herë në të gjithë ju të mirë dhe të bukur dhe të dishëm dhe të urtë, kyçuni është shumë e rëndësishme, është hapësira jonë. Ishtë vendi jonë dhe duhen të kontribojmë dhe kontributi më i bukur është kur i aktiv. E vërtet. Faleminderit.